Të nderuar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. U mbajtë mbledhja e rregullt e kuvendit të Prizrenit. Partia Demokratike Bosniake në Prizren me aktivitetet e ndryshme por shënon 28 shtatorin, ditën e bosniakëve. Një burrë dhe një grua arrestohen për shpërlarje parash në Prizren. Koncepti arkitektonik Green Avenue është kompleksi më i bukur në qytetin e Prizrenit, me arkitekturë moderne dhe banesa unike. Kompleksi Green Avenue sjell art të ri të jetesës, ku kompleksi është i dizajnuar dhe projektuar, duke respektuar dhe duke u përshtatur me ambientin rrethues. Shitjet kanë filluar. Renelual Tahiri, Green Avenue. Të ejtën është mbajtur mbledhja e rregullt e kuvendit të Prizrenit, ku janë shqyrtuar, debatuar dhe miratuar një mori pikash të rendit të ditës. Me një minut heshtje në ndërim të jetës dhe vepre se heroit më të ri të Kosovës, Afrim Bunjaku, rështerit policori cili u vra nga bandat terroriste serbe në Banjsk, të ejtën është mbajtur mbledhja e rregullt e kuvendit të Prizrenit. Edhe në seancën e radhës të organit më të lartë legislativ komunal, pika që ka dominuar në mbledhjen ka qenë ajo që ka të bëjë me pyetjet e kuvendarëve dhe përgjigjet e ekzekutivit. Kuvendari i vetëvendosjes Ilir Gashi ka folur për aksionin e lirimit të hapësirave publike në qytet nga drejtoria e inspektorateve, duke kërkuar që gjithandej ku ka uzurpime komuna të intervenoj. Jo të filloj, të nalët, të vazhdoj dhe prapë të kthehet. Du të me pas një konsistencë në këto veprime. Ose, unë e di që ju nuk jeni forcë, nuk jeni polici. Shkoni me largu, ka pringesa, ka forma tjera ligjore, pasaj, veprime tjera që duhen me undërmarë. Për me që thëtë, ju kemi kritiku, ju kemi nxit, ju keni bo veprime, tash në takon edhe me ju mbështet, minimum sfaku me lëvdata tona, edhe duke qenë krau juaj. Por, ju lutem, punën që keni fillu, veçanti, regullimin e hapsirave në Ortakot, në Shadervan, në Bashdarane, ku dhe që, ju shprejë edhe njerë me njohje dhe jemi me juve, për ju lutëm vazhdoni deri në fund të kthejmë rendin edhe ligjin, rregullin në qytet. Lidhur me këtë çështje të ngritur nga kuvendari Gashi është përgjigjur drejtori i inspektoratave Islam Mukimeri, i cili ka thënë se ky aksion do të jetë gjithëpërfshirës në qytet dhe se do të monitorohet në vazhdimsi gjendja pas intervenimeve që po bëjmë në lirimin e hapësirave publike. Nga dita e hënë në lirimin e hapësirave publike në lagjën Ortakot, aksioni ka filluar të hënën dhe sot është duke vazhduar dhe vazhdon ditën e vjetër. Aksioni nuk do të ketë praktikisht largimin e hapësirave publike jo në mënyrë selektive, po do t'i lëvoj të gjitha hapësirat publike, jo vetëm në Ortakoll, do të vazhdoj me përfundimin e lagjës Ortakoll, do të vazhdoj në Konozën e qytetit, Shadervan dhe gjitha lagjët tjera të qytetit. Të gjitha kostët praktikisht e veprimit të operatorit që e kemi të drejtuar ne si drejtori inspektorate, do t'i ndërmojnë të gjithë ata që nuk e kanë hekë në mënyrë vullnetare. Ata të ndëshkohen praktikisht me kostën e lirimit të hapësirave publike. Ndërkaq, kuvendari tjetër i vetëvendosjes, Tejas Susuri, ka kërkuar nga drejtoria shërbimeve publike për të realizuar projekte infrastrukturore në zhurmë, të cilat sipas tij janë të nevojshme për përmirësimin e jetës së banorëve të këtij lokaliteti. Kam bërë shumë kërkesa për lokalitetin nga Vejon, po i përmend vetëm disa. Zhurmi si vend banim më i madh i Republikës, kemi nevojë për shumë akse rrugore dhe infrastrukturë. Si në lagjën Gurishta, lagjën Zhuriri dhe në lagjën pjesën lartë rrugës për Dragash. Mungon kanalizimi, kuvzimi rrugicave, ndriçimi. Tek sheshi i dëshmorëve më premtove për disa ulse, ende nuk erdhen ato. Rruga për Prizren-Vërmic, rruga Prizren-Vërmic nuk ka asnjë vend ndalim të autobusëve ose stacion.
Për të çështje të ngritur nga kuvendari Susuri, nuk është përgjigjur drejtori i shërbimeve publike Çel Damaj, i cili ka përkrahur kryetarin Shaqir Todaj që mos të përgjigjet në pyetjet e kuvendarëve të cilët nuk e kanë votuar buxhetin komunal. Përkundër mungesës së përgjigjes, drejtori Lamaj tha se të gjitha kërkesat e paraqitura nga kuvendarët do të shqyrtohen. Kërkesat e juaja, ju thash edhe në fillim, unë do të mirë me to, sa të janë kërkesat e komunitetit. Janë nevojat e qytetarëve, të cilët drejtoria e shërbimeve publike reagon, edhe unë i kam marrë të gjitha shënimet, po sot nuk do t'ju përgjigjem. Më pas mbledhja ka vazhduar edhe me pika tjera të përcaktuara në rendin e ditës së seancës së sotme. Pyetje për mua pat veç nga ata asambleista të cilët kanë votuar kundër miratimit të buxhetit. Këta të tjerë që kanë votuar pro ose s'kanë votuar hiç, nuk kanë pas pyetje për mua. Kurse unë e shfrytëzoj drejtën time veç këtë seancë, me hesht mos më përgjigjesh pyetjeve të aty me personave të cilët kanë votuar kundër miratimit të buxhetit, të tjerë ju dëshiroj sukses. Në organizim të Partisë Demokratike Boshnjake, të ejtën me aktivitetet të ndryshme, po shënohet 28 shtatori, dita e boshnjakve. Në një aktivitet të mbajtur në qendrën kulturore boshnjake në Prizrenë, përveç drejtuesve dhe antarëve të Partisë Demokratike të Boshnjakëve, në mesin e të pranishmëve kishte edhe mysafir nga Bosnjë dhe Hercegovina. Ky aktivitet ka nisur me një minutë heshtje në nderim të jetës e veprës së heroit më të ri të Kosovës, Afrim Bunjaku, i cili mbeti i vrarë në sulmin terrorist të serbëve në manastirin e Bajskës. Në një fjalë rasti para të pranishmëve ka folur kryetari i DSB-s Rasim Demiri, i cili tha se dita e boshnjakëve është simbol i luftës për krenari, identitet dhe vedije tonë, tha ai. Ovaj današnji dan nije samo jedan. Kjo ditë e sotme nuk është vetëm njëra nga datat në historinë botërore. Data e sotme 28 shtatori është histori ashtu siç duhet të jetë. Dita e boshnjakëve të Kosovës është simbol i luftës për krenari, identitet dhe vedi. Simbol borbe jednog naroda za ponos, identitet i svijes. Aktivisti Salim Haliti në fjalën e tij apeloi për unitet brenda komunitetit boshnjak. Se od odlaska Osmanske imperije. Prej largimit të perandorisë osmane deri tek ditët e sotme, boshnjakët atëherë dhe deri më tani kanë treguar forcën e tyre kur kanë qenë të bashkuar. Atë botë kur muslimanët e rinë u torturuan për mendimet e tyre në ish Jugosllavi, gjatë luftës, por edhe pasaj në Bosnjë dhe Hercegovinë. Andaj ne duhet gjithmonë të jemi të bashkuar. Možda se sačuva iskra koja je bila izgubljena nekih 20 do 30 godina. Mysafiri nga Bosnia Mideriz Nezim Halilovic, ish komandant i brigadës së 4 të lavdishme boshnjake gjatë luftës në Bosnjë dhe Hercegovinë, tha se 28 shtatori vitit 1993 është ndër datat më të rëndësishme të historisë më të re boshnjake. Prema tome, dan boshnjaka predstavlja jedan od najvažnijih datuma u našoj. Dita boshnjakëve paraqet një ndër datat më të rëndësishme në historinë tonë më të re, të vetëdijshëm se kjo e drejtë jona është mohuar në shekullin 28-87 vite të plota. No, drago mi je što je Republika Kosovo. Ndryshe, përveç këtij organizimi, ky subjekt politik me aktivitete të ndryshme është duke shënuar ditën e boshnjakëve, ditë kjo që ndodhet në kalendarin e festave zyrtare në Republikën e Kosovës. E ndërsa policia njofton se ka arrestuar një burrë dhe një grua në Prizren të dyshuar për shpërlarje të parave. Të mërkurën janë arrestuar një burrë dhe një grua në Prizren në ndyshimin se kanë kryer veprën penale shpërlarje të parave. Si pas raportit 24 orësh të policisë, të njëjti dyshohen se veprën e kanë kryer më një qershor të vitit 2019. Më 27 shtator të këtij viti janë arrestuar një mashkull dhe një femër në Prizren në ndyshimin se vitin më parë kanë kryer veprën e cekur. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit pas intervistimit janë dërguar në mbajtje, rasti në hetime, thuhet në raportin e policisë. Është rrava tani të nderuar shikues, ju sjellim të tjera informacione të ditës së sotme. Të nderuar deputet, uloni në përvendet tuaja, rezolutën tashmë e keni marrë, a janë shtypur?
Kuvendi i Kosovës miratoi rezolutën e harmonizuar nga grupe parlamentare ku dënohet ashpër sulmi i Serbisë ndaj policisë së Kosovës në banjës të Zveçanit. Pro rezolutës votuan 97 deputet. Kuvendi i Kosovës e dënon me termat më të ashpër sulmin terrorist të organizuar nga Republika e Serbisë mbi policinë e Kosovës, tha Konjufca duke lezuar pjesë të rezolutës. Përkushtuar për ta luftuar. Deputetët e Kuvendit të Kosovës përmes kësaj rezolute kërkuan po ashtu nga faktori ndërkombëtar që të ballafaqojë Serbinë me rolin e saj në raport me organizimin dhe mbështetjen e çfarëdollojshme që i ka bërë grupi terrorist për sulmin ndaj Kosovës. Kuvendi i Republikës Kosovës e dënon me termat më të ashpër sulmin terrorist të organizuar nga Republika e Serbisë mbi policinë e Kosovës me datën 24 shtator. Të dielën e 24 shtatorit përjetuam një sulm agresor të bandave kriminale e terroristëve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në seancën e sotme të Kuvendit ka thënë se të dielën e 24 shtatorit përjetuam sulm agresor të bandave kriminale e terroriste të Serbisë, jo vetëm ndaj policisë së Kosovës, por edhe ndaj shtetit, Republikës e Rendit dhe sigurisë tonë. Sulmi i orkestruar nga bandat e maskuara kriminale e terroriste vrau zyrtarin ton policor Afrim Bunjakun dhe plagosi një zyrtar tjetër. Ishte ditë e rëndë për vendin tonë. Vrasja e tij u kthye në angazhim më të shtuar në luftimin e bandave kriminale e terroriste dhe në fitore të betejës nga policia e Kosovës, tha Kurti. Kryeministri shtoi se terroristët ose janë vrarë ose janë arrestuar ose janë në ndjekje pasi që ikën. Kryeministri gjithashtu kërkoi ndëshkim ndërkombëtar për Serbinë. Serbia duhet të sankcionohet dhe të ndëshkohet ndërkombëtarisht, nëse kalon e pandëshkuar, ajo do ta përsërisë krimin, tha Kurti. Lufta kundër krimit e terrorit të sponsoruar nga Serbia vazhdon dhe ajo do të përfundojë do e mos me fitoren e shtetit tonë të pavarur, Republikës Kosovës. Ata individ, si pas edhe pamjev që... Ministri i punëve të brendshme të Kosovës, Gjelal Sveçta, ka ripërsëritur se personat e grupit të armatosur që kryen sulmin terrorist ndaj policisë së Kosovës, kanë lidhje me Serbinë. Sveçta në një deklarat për mediumin britanik The Guardian, tha se ky grup ka qenë trajnuar dhe financuar nga Serbia. Ky grup ka ardhur nga Serbia, atë janë të trajnuar në Serbi, të financuar nga ata dhe gjithashtu të pajisur nga ushtria e Serbisë dhe policia e saj, tha Sveçta. Ministri shoi se një pjesë e armëve janë marrë nga magazinat e ushtrisë e janë dorëzuar te terroristët që kanë ardhur në Kosovë nga Serbia. Sveçta tha se ministria e tij kishte ndarë provat edhe me ambasadat e huaja dhe agjencitë perëndimore. U mbajtë mbledhja e rregullt e Kuvendit të Prizrenit. Partia Demokratike Bosnjake në Prizren me aktivitetet të ndryshme po shënon 28 shtatorin, ditën e bosnjakve. Një burrë dhe një grua arrestohen për shpërlarje parash në Prizren. Kaq dhe për këtë edicion të lajmeve, unë ju falenderoj që ishit bashkë me ne, deri në takimin tonë të radhës. Mirëmbetje.